Me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, të dashur vëllezër, të respektuara motra, të çmuar nxënës. Tregohet që një burr shkon tek një dietar dhe fillon t'i ankohet atij për djalin e tij, duke i thënë: "O dietar, djali im është i pasjellshëm me ne. Është i pakujdesshëm me veprimet e tij ndaj fëmijëve tan. Është mosrespektues. Ai konsumon alkool, los bigjos. Ai posedon moralet më të ulta në shoqëri." Dietari, duke dëgjuar me vëmendje, derisa burri përfundoi duke përmendur të gjitha cilësitë e ulta të djalit të tij, ju drejtua burit dhe i tha: "O filan, do të bëj një pyetje, por dua një përgjigje të sinqert. Aja ke mësuar djalit tënd fjallën e Zotit, Kur'anin famëlart?" Buri uli kokën dhe me një zë të ulët tha: "Jo, o dietar." Atëherë, dietari u drejtua dhe tha: "Ik, largohu, shko dhe mësoja fëmijës tënd fjallën e Zotit, Kur'anin famëlart. Sepse duke ja mësuar Kur'anin famëlart, fëmija ytë do të mësoj se Zoti urdhëron respekt ndaj prindërve, se Zoti na ndalon nga bigjozi, alkooli, imoraliteti, se Zoti na urdhëron të respektojmë fqinjët, se Zoti na urdhëron që të pajisemi me moralet më të larta në shoqëri." Duke nisur edhe nga hadithi i profetit alayhi salatu wasalam që thotë: "Më i miri për ju është ai i cili e mëson Kur'anin dhe ua mëson të tjerëve." Le të jemi vëllezër të dashur besimtar për çuës të dritës, fjalës së Allahu xhalla shanuhu. Le të ua mësojmë atë edhe të tjerëve. Paqja, mëshira, begatitë e Zotit qofshin mbi ju.